Von Smith nga Washingtoni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është pastrues qilimash, por ka një talent të jashtëzakonshëm. Ai i zotron të gju në nivel shumë të lartë njojes, derisa bised mund të zhvilloj në plot 24 gju. Ai mund të lexoj dhe shkruaj në 8 lloje të alfabeteve. Mund të tregoj tregime në italisht, finlandisht dhe gjithashtu zotron gjuën e shenjave. Tani thot se po mëson gjuët indigjene, duke përfshir edhe nautal dhe salish. Kualiteti i theksit të ti në holandisht dhe gjuën katalane i lë njerëzit pa fjalë. Smith njëhet si hiperpoliglot, pra një person që mund të flasë 11 gjuë e më tepër.